Jo, për mendimin tim, jo, për shkak se ne kishim do më thënë, jemi në një fazë të negocimit për të përcaktuar mënyrën e implementimit të marrëveshjes së arritur të Ohrit. Dhe me gjatë, gjithë kjo situatë do të prolongoj implementimin dhe do të prolongoj edhe gjithë dialogun si të tij. Dhe kjo mund të shihet edhe po ashtu se edhe Kosova në një farë mënyrë ka marrë kritika sepse po prodhon situata të cilat e prolongojnë dialogun dhe nuk është për dialog dhe për implementim të marrëveshjes që vetë kryeministri e ka arritur. Ne si parti kemi shfaqur edhe rezervat tona për kësaj përket asaj marrëveshje për shkak se janë bërë njësër kompromisesh të cilat janë bërë vërtet Por sot do duke donit që mos ti kërkuar qëndron një. të asaj marveshjeja edhe të mos të zgjaste punën ose të avështirëson të punën për implementimin e saj. Shiko, ne duhet si shtetë të dëshmojmë se jemi shtetë që kur marim obligime ndërkombëtare, ne i rrim prapa dhe shkojmë me dinamikat në dialog, në koordinim po ashtu me QBA-t dhe BE-n. Dhe gjithsesi, nëse merren obligime ndërkombëtare, duhet qëndruar prapa dhe të gjenden zgjidhjet më të mira të mundshme nga ky proces. Ne kemi kërkuar që të gjenden zgjidhje më të mira, por marrveshja e Ohrit ka treguar që kryeministri jon definitivisht ka qenë i pa aftë për të adresuar kërkesat dhe për të arritur ose nxjerrur më të mirën nga ky proces. Ne Kuptoj. kemi pasur problem me arritje, do më thënë, me kompromiset që janë bërë me këtë marveshje, qysh nga preambula e deri tek mënyra se si i ka dhënë mundësi serbëve të kenë një lloj qeverisjeje brenda shtetit tonë, duke e quajtur vetë menaxhim.